Përshëndetje të dashur teleshikues, dritare televizion, jeni përsëri me mua Ermal Peçin, rikthehemi me intervistën e ditës për të folur mbi fokusin kryesor dhe zhvillime të cilat ndiqen njëra pas tjetrës apo ngjarjet politike të cilat marrin vëmendjen kryesore. Në fakt gjatë ditës sotme, eurodeputeti grek ka ardhur në Tiranë ku ka takuar Fredi Bellerin Qeli. Nuk do diskutojmë vetëm të çështjen, fakt, por do të prekim disa tema, por duke qenë se ishte lajmi i fundit, kjo e takimit të ardhjes së eurodeputetit grek dhe duke qenë se Fredi Bellerit GKK-ja i rrëzoi kërkesën për të marrë pjesë në ceremoninë e shpallës kryetar bashkëtet, duke qenë se zgjedhjet e 14 majit, ai fitoi dhe tashmë është në një proces gjyqësor, për shkak se akuzohet nga SPAK për shitblerje votash. Po për të folur për të çështje do të kemi një lidhje Skype nga SBA-ja zotin Bardyl Reso. Zoti Reso, përshëndetje. Përshëndetje Ermali, si jeni, mirë? Zoti Reso, në fakt ishte pak e pritshme reagimi i Greqisë apo të elementëve të cilët do reagonin në momentin që GKK-ja rrëzoi kërkesën e Fredi Bellerit për të qenë i pranishëm në ceremoninë për shpalljen e kryetarit bashkisë i Marës. Ardhja e eurodeputetit dhe takimi i tij në Qeli, si e komentoni? Ermal, këto janë punët që bën gjithë një grek. Këtu nuk ka në një gjë për të çuditur. Presionet që bëjnë ato në të gjitha mënyra. Bilemderi atje sa preministri edhe ministri i jashtëm grek, sa herë që do të bje fjala për problemin e Bellerit, i përmëndin Shqipëris që ju po vazhduat këshu e kemi të pështirë rrugën për të futur në bashkimin e përpjan. Të më thënë, kur mendo drejtuesit më të lartë të qeverisë greke, kryeministri dhe ministri jashtëm, aq më tepër tani dhe eurodeputetët të cilët kanë kontakte me eurodeputetë të tjerë në parlamentin Europian, mundohen të japë për një them ta bëjnë këtë çështje sa më pompoze, për të treguar që në Shqipëri minoritet grek se kuptohet nuk ka ato të drejta që në një kohë, që e kam thënë dhe herë tjera, në qoftë se minoritet në Europë që trajtohet si minoritet grek në Shqipëri, unë mendoj se këtë dhe tjetë shemë për të gjithë minoritetet në Europë. Por gëri këtë cilë një mundohen të me këtë politikën e vjetër, të me këtë të porjo e piri, të një aty së të një pretendoj të himarën të që greke, këtë kështë për të ardhër, për të një qëpi. Të në ato presion që ata vazhdimisht për të politikës tonë, të cilët neve si zakonisht gjithë një nuk i japim ta mamat e gjithë e merituar. Me gjithëste qëndrimi, mendoj unë, që majtë gjykata në këte aspekt është për të lëbruar, sepse ai është i kapur në flagrans, do më thënë është i arrestuar me tentativ për blerje e votash, edhe qëndrimi që po banë gjukata GKK-ja. Po, është një qëndrim për plevdruar, kështu që grekët tash mundohen të bëjnë presionin në ato mënyrat greke, si që kanë ato, herë ambasadorja, herë eurodeputeti, herë në një deputeti parlamentit grek, si e si që të bëjnë presion. Fakti që edhe është edhe i qikë, do më thënë, në thjeshtë problem se shumicë në këshillit bashkjak, në Himarë, prapë socialistët e kanë, në kretari këshillit bashkjak, një socialistë të zgjohë të vetë. Po, jo, partia socialistë e fitoj këshillin bashkjak. Po, kështu që kur, që duket pjarë që dhe votimi që ka marë, a i që, do më thënë, si rezultati ardhjes e tëra njerëzve nga Greqia, bilem si kur mos tishte bërë arrestimi, unë mendoj të ishte bërë një dy ditë më vonë, mendoj që ai nuk do t'i kështë fitu ato 14 vota që doli më tepër. Ju thoni që brenda atyre dy ditëve e ka dhënë efektin? Po, sigurisht, sigurisht, grekën,
Jo vetëm aq që jemi afër fare aty, po për të mbledh 500 minoritarë atje për edhe Himariot për të pruar, nuk është ndonjë problem i madh. I kanë vënë nga ndonjë pason të vogël që thon grekët edhe kështu që problemi është. Kështu që nuk për mua nuk përbën, domethënë, ndonjë gabimi është ai që kaloi, që është me vërtet i dënueshëm, që bën ato që kandiduan ose ajo partia e Liris bashkë me Saliun. Rithemelimi, bashkë fitojmë rithemelimi. Kanë atë gabim që është turp, do më thënë, është për ulljen e dignitetit ton kombëtar. Ashtu në një bashki që diskutohet me probleme etnike, du më të bëjnë ato, sa jo s'ka asë një probleme etnike, do më thënë, dy nga drejtusit që kanë i kanë shërby, po e qujtë, ashtu, që shërbimi ato i kanë vjesë, shërby, ashtu, gjësë i kanë bëjnë Shqipërisë, shkojnë diri aty, do më thënë, vunat e kandidatë. Kështu që këto janë rezultate të atyne punve të thejmë bilim që të pistat të ndyra antikomtare që bëjmë drejtusit e partive politike shqiptare. Zotë Reso, duke kaluar nga problemet e Greqisë, zhvendosemi në verit Kosovës të problemet e Serbisë. Se historia jonë, kështu pas ka qenë e shkruar, Zotë Reso, sa probleme me Greqinë, sa probleme me Serbinë, dhe tashmë do duhet të jemi ne një shtet i fortë që t'i përballojmë këto probleme për të vendosur dhe sistemet tona, apo dhe për të pasur një të ardhme pak më të lavdishme dhe më të ndritur, duke ndritur bazat forta të sistemeve drejtësisë dhe ekonomisë. Kjo nuk arrihet me dëshirë vetëm me ne jemi shqiptar, po do dhe sisteme. Fakt në verit Kosovës do doja ndaloja pak, Zoti Reso, lirimi i tre policëve. Erdi pas presionin ndërkombëtar, por ndërkohë do doja dhe t'ju pyesja pak. Në këtë lëvizje, kush ka fituar pikë në sferën diplomatike? Albin Kurti apo Aleksandar Vučić? Unë, për mendimin tim, duhet të them të dy kanë fituar në mënyrën e tyre. Pse? E para punës i erë për lirimin e policëve, fillon të marin përsipër ndërhyrjet, do më thënë, si rezultat. Deri kryeministri i Hungarisë, sigurisht ai ka mjaft influencë në ke Vučići, a impresioni që bëri Edi Rama, me të vërtet që një qëndrim nga më të mirët që ka majt në, po e them, në këtë procesin e atësarimit të marrëdhënieve midis Kosovës edhe Serbisë. Në qovë se une do të kritikoja për ato dërhyrjet që bëri në fillim, bilim edhe për atë e që pregatiti atë një ashtu variant, por kjo që i bëri, presioni që i bëri Vučićit, që që me të vërtet me një gjuhë, një qikë, që i përmbante ato i tete nacionalizmi qiptar, në më dhe ne do t'i ftojmë fare, do t'i ngërim marrëdhënie tona në qoftë se juve nuk do të bëni këto veprime. Sigurisht, edhe presioni madhë nërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anglia, Europa, i vuri kushte, sepse me gjithsa i pretendoj që unë do t'a kemi akt akuzë për policën, pa to ishin vetëm fjalë për konsum të mbrëmshëm në Serbi, se nuk kishte mundësi që a i t'i rëmbej policët të teritorin e Kosovës edhe të thotë pastaj që unë dhe t'i bëjnë një akt akuzë atyre. Këta janë ato momentet që i bëjnë politikanët për të përballu situatat si brënda vendit, gjithashtu edhe për të kriju, dhe me thënë, atë rolin se kush është pajtashësi, o kush është aji që do t'i uli tensionet që janë mjaftë ngritura në Kosovë në veriut. Por, shkaktari, pambarësi se Lajçaku i ka, edhe Boreli në një farmase, i kanë bë më tepër, i kanë vu më tepër faj Albinit, po unë mendoj që shkaktarët kërësor kanë qenë serbët, ato i kryuan gjitha të turbulira, ato sulmuan në ushtarët e këforit me bandat kriminale që kanë atje, kështu që mu më përqehu shumë me thëndë drejtën,
deklarata që i bëri erodeputeti austriak Weiss, i cili e kritikoi, binem shkoi deri aty që tha Lajçaku me punë tidha, për mendimin tim tha nuk po i shërben tha fare tha përmirësimit marrëdhënieve. Edhe kritikoi në mënyrë të veçantë qëndrimin e Lajçakut kundrejt Kosovës. Në anën tjetër, zoti Reso, do doja dhe t'ju pyesja pak, duke qenë se në veri aktualisht, në fakt që ne po flasim, duket që qeveria e Kosovës apo policia e Kosovës konkretisht po arreston njerëzit cilët janë me precedent penal apo njerëz cilët kanë krijuar trazira dhe kanë qenë nga iniciatorët e këtyre trazirave dhe çfarë pam ne në veri të Kosovës duke qenë dhe të dhuna ndaj policisë të Kforit. Aktualisht policia e Kosovës po i arreston këta individ cilët ka dhe informacione që paguhen nga Beogradi zyrtar. I trembet qeveria Albin Kurtit apo policia e Kosovës krijimi të një celule e cila mund të jetë në çdo moment destabilizuese në veri duke u komanduar me pulk nga Beogradi. Ç'është vërtet aty Albin ato i mund të kenë njerëzit gati për këtë, sepse Serbia merr shembull nga Vlajmam, nga Rusia, dhe ato siç është ai Wagneri, një kompleks ushtarak që përdoret për qëllime, vetëm për qëllime të kia, siç e kanë bërë në Krime, binem Wagnerit, ushtarët e Wagnerit kanë qenë ato që kanë bërë ndërhyrjet kryesore kur u bë pushtimi i Krimes. Nuk po futem pasaj se që kanë bërë në për Afrike, në për Azi. Por e kam fjallën që struktura militare me kriminej, për serbët do nuk kam asnjë dyshim që i kanë të gatshme në çdo moment. Ato ruajnë zhvillimet e situatave, si zhvillohen dhe situatat në Evropë. Kështu që unë mendoj, me këtë ngjarje që ndodhi edhe tani në Rusi, edhe me atë qëndrimin që majtin NATO, mjaft ekzigjent, kundrejt mundësive që mund të vinin nga ato ndryshime që mund të ndodhin në Rusi, kështu që unë mendoj që i Serbia, me gjithë se i ka gati këto, nuk mendoj se do t'i aktivizoj në këte situatë, ka i të nderë që është në zonën, do më thënë, e luftimeve Ukrajin-Rusi. Kështu që edhe për faktin që Vučići, duke ditë se lidhjet me Rusë, me gjithë se mundon t'i mbajtë, kam fluara Evropa i dimirë, kështu që nuk do të krijoj edhe një shkas, do më thënë të tjetër që të bëhet ai shkaktari i ndezjes një fronti ose një pike të re të nxehet në Ballkanin Perëndimor. Por që ato i kanë njerëzit, i kanë për këtë, s'ka më asnjë dyshim. Edhe policia e Kosovës bën shumë mirë. Njerëz për cilët i ka me dokumenta, me fakte që ato kanë bërë veprime të paligjshme, për mendimin tim, bën shumë mirë. Është hera e parë që një qeveri në Kosovë po ushtron veprimtarinë e saj kushtetuese në territorin e Kosovës. Në anën tjetër, po, zoti Reso, në anën tjetër, para se të kalojmë pak se ju e prekët dhe vetë pjesën e Wagnerit, por ndërkohë do dua të ndaloj dhe pak të pjesa e Kosovës, duke qenë se aty janë sytë tanë dhe ajo është gjë shumë e rëndësishme për ne shqiptarët. Në fakt, ju si e shikoni qëndrimin e Albin Kurtit përballë presioneve të ndërkombëtarëve, apo dhe përballë presionit që po vinë nga tëra krahët, do të thoja, ju e shikoni që do të bëj hapa pas Albin Kurti, apo do i qëndroj ides ti për të arritur deri në fund atë që ai mendon që është më e mira për Kosovën sipas orientimit apo sipas zgjedhjes së tij politike? Një gjë duhet pas parasysh, Armand, siç e gjykoj unë. Qëndri pavarësisht se çfarë ka në pamjen e jashtme. Interesat e Shteteve të Bashkuara në mënyrë të veçantë. Pastaj indirekt edhe të Evropës. Me sa kuptoj unë, janë ekskluzivisht e lidhura me Kosovën edhe me Shqipërinë. Shtetet e Bashkuara kanë bërë një investim shumë të madh
në bazat ushtarake në Kosovë. Edhe pamvarësisht nga këto luhatje edhe mos marveshje që unë do t'i quaj deri diku të vogla ose një qik më tepër për faktin që Albini do të tregoj që dhe Kosova është shtet. Ky është qëllimi i Albinit, mendoj unë që i bën këto veprime. Për të treguar që është një shtet, dhe desa është një shtet, pamërësisht se aktualisht nuk është i njohur nga gjithë vëndet, por është një shtet që ka të drejtë në jurisdikcionit në teritorin e tij. Me këte tezë, Albini mundohet dhe vazhdon të me këte të mbrohet për të gjitha ato veprime që shpesh herë amerikanët apo perëndimorët i quajnë të padrejta se mund të nxisin ose mund të ngrejnë tensionet në veriun e Kosovës. Unë e kam thënë dhe herë tjetër, Ermal, unë nuk e kuptoj edhe evropianët, edhe amerikanët, pse nuk e pregatisin këta atë e draftin asociacionit. Jo ja lën këti, jo ja lën ati, jo, por e drafti si pas kritereve që ka Evropa për minoritetet, ta po pregatisin. Mund tjetë, zoti Reso, mund tjetë një loj më e madhe për te Kosovës flasë? Mund tjetë një loj më e madhe për te Kosovës gjithë kjo mekanizëm? Këtu ka prapa skena dhe më thënë shumë. Po ti shikoje edhe në ajo që ndodhi në Rusi, po të vesh re komentator të ndryshëm të departamenteve të shteteve të bashkuara e komentojnë në mënyra të ndryshme. Mendot është edhe ajo situata në Kosovë. Edhe ajo ka kanale me departamentin e shtetit, ka kanale me CIA-n, ka kanale me shërbime tjera speciale. Dhe më thënë, nuk është se dalin ato që thohen janë të gjitha ato të vërteta, të vërteta. Dhe më thënë, aty ka kompleks të madh interesash. Kështu që unë mendoj që themë dhe këte, që nuk është aqë budala Albini, dhe më thënë, që të vi puna të sakrifikoj Kosovën për kapricën e tia. Veç të jeti që mundë. Ndërko, po. E ka dha i, se ku i kam disa mbështetje, unë nuk mund të them, se nuk e di. Por që a i që i kryen disa veprime, nuk i bën thjesht si kapricën e tia. Zoti Reso, tashmë duke qenë se diskutuam dhe e prekëm me pak pjesën e Kosovës, do doja t'ju pyes janë fakt si u transmetuan mediat amerikane, por jo vetëm kaq. Çfar u përfol për ofensivën Wagner kundrejt pjesës së Moskës zyrtare dhe si u përcoll dhe sa kanë qëndruar të vërteta sepse disa teza ishin që ky po kërcënonte Vladimir Putin, më pas dolën që ky nuk e kishte me Vladimir Putin, por e kishte me ministrin e mbrojtjes Shojgun, por i ungritën shumë pikë pyetje dhe ajo që linte pastaj hije dyshimi ishte që dorëryrja e Lukashenkos qetësoi Prigozhevin, drejtuesin e Wagnerit, por ndërkohë ne dimë gjithë që Lukashenko është me syt nga Vladimir Putin. Këto, si që thashë edhe më parë, Ermal, ka gjëra që jepen edhe duken, janë dhe ato që nuk duken. Që është e vërteta, sa do, jo me 50.000 ushtarë që ka Prigozhini, po dhe 500.000 ushtarë të kishte Prigozhini, nuk e rëzën do të Prigozhini Putini. Prigozhini është një person i cili, ose më them një aventurier shumë i zoti, nuk do të merë tashi me karierë në ti, se e kanë përsërit si që ka fillu, që me burgje, me kudiu një në tjetër. Por fakti... Pun guzhine ishte dhe kjo, zoti Reso. Pun guzhine ishte dhe kjo, merë gatuaj... Fakti, qiko, një njeri i cili është përfshirë në të gjitha situatat e vështira, edhe ndërhyrje që ka dashë të bëj Rusia
jo vetëm në Rusi, që qero e krimes në 2014-15, por dhe ato që ka bërë në Siri dhe në Libi dhe në Afrikën qëndrore. Prigozhini është, mund të them kështu, një aventurier ndërkombëtar, edhe është një njeri i cili këto i bën, jo vetëm thjesht për aventura politike në interes të Rusis, por dhe për fitime të mëdha monetare. Ato, çfarë bën në Siri, po them një rast konkret fare, pjesa e ushtarëve të Prigozhinit ndihmoi stërviste trupat siriane të Asadit, por çfarë bëri? Mori në mbrojtje zonën naftëmbajtëse të Sirisë, edhe tërë ato para shkonin për Prigozhinin, një pjesë ja qonë të peshqesh. Në fakt, regjimin e Asadit, Rusia e mbajtë, se do ishte shfarosur. Ja, të më thëmë kështu që... Por, këtu, duhet njërës të zotë, njërës janë të ashtu. Këta ushtarët që ka i, apo oficerët, janë gjithë dha ta tipi ti. Njërës aventurierë, njërës burgosur, njërës mercenarë, të cilët e kanë lidhur jetën e tyre dhe fitimet e tyre në primet tukës. Këto kanë pasë diamantet ato fabrika, mineret e diamanteve në Afrikën qëndorë edhe në Kongo, me fitime kolosale, fakti që ati vetëm në Petersburg në shtëpinët i u gjetën të rëto vera monetare, tregon që ky, do më thënë, është një njeri fuqishëm, jo vetëm ushtarakisht, po dhe financiarisht, a i, do më thënë, rezikë me financat e ti, do më thënë, është në gjendje të bëj qudira, sepse e ka thënë Napoleoni, paraja e bën luftën, që para 200 vjetës. Po, s'ka para, tha, nuk vazhdo kjo luftë, s'ka më takat. Kurse ato lëvizje që bëri, për mendimin tim, ishin më tepër deklamative. A i mori i lëvizi trupat, qëkojnë në Rostov. Mori Rostovin. Thonët, që mori edhe në Voronezh, atë pjesën ushtarake, ku janë armët taktike bërthamore. Edhe këtu kriju një gjendje paniku, sepse me u mendua që po i mori në dorë Prigozhini atë qendrën aty, mund të bënte kërcënimet të qëfar loj, dhe unë nuk mund të parashikoj. Për fakti që kolona e këti shkon të drejt Moskës, edhe nuk e goditi njeri, vetëm ajo pjesa që shkoja për Voronezhit të godit, sepse aty kishte rrezik, vërtet këtë posedon të ato dhe të bënte presione më të forta se që bëri, por unë mendoj edhe me një deklarat që ka bërë një general tjetër rusë, që ka qenë një Surovikin që ka qenë komandant i ofensivës vjetë në zonën brojtë, se kur bërë edhe vjetë bërë një kundër ofensivë Ukrajina, a i që mjafti sukseshëm edhe është nik me Prigozhinin, se luftuar bashkë, edhe në Bakhmut kanë luftuar bashkë. Këte e kam mikë, po edhe këj kër erdi puna në lëvizjet nuk bëri nëjë deklaratë këj generali. Këj nuk shkon mirë me ministrën e mbrojtjes dhe me shefin e shtabit, kjo është deklaruar. Edhe një, unë mendoj që lëvizjet e këti kanë qenë që këj generalit që i ka në simpati, si Surovikin o nëjë tjetër, i mund t'i këtë për në një kërkes ose dhe nëjë qikë presion Putinit që t'i largohi ato dhe t'a marin ushtarak të tjerë që si pas Prigozhinit mendojnë se janë me efektiv për zhvillimin e luftimeve në Ukrajinë. Zotire So, ndër të tjera, duket si kur Moska zyrtare nuk e ka marë seriosisht se dhe ju e prekët që kaloj deri në Rostov, por asë njerë nuk u prek kolona ti duke qenë se kjo nuk ka mbrojtja ajrore, ne e dim shumë mirë. Si do të hynten, po ku do të hynten Moska i mërtysh në Moska? Se mduket si kur ka qenë një shaka e Putinit kjo. Edhe, për edhe lodrat Putinit to për të rritë personalitetin e ti. Se diskutojës, Putinit doli më i fort ose më i dobet. Për mendimin tim, Putinit
e rriti edhe i herat e lavdin e ti, që ky është shpëtimtari i Rusis. Në më tërë, po mos jetë Putini në Rusi bëhet, mund ndodhin gjdo e papritur. Në më tërë, Putini është një KGB-st aq i vjetër me aq përvojë, ka kalu aq fushata, dhe më thënë ka kalu në përtakime me vjetra drejtues të shtete dhe ka kalu tre presidenta, katër të Amerikës, edhe ai vazhdon dhe të themi të drejtën të gjithë i ka sjellë vërdall dhe ka bërë çka dash Putini. Themi këtë që është e vërtetë. Sigurisht, Rusia, po ta shikojmë si fuqi bërthamore, ajo është fuqi bërthamore mase e para bashkë me Amerikën. Por, si fuqi ushtarake konvencionale, ajo e tregoi që Rusia nuk është më ajo Rusi që ka qenë. Edhe kështu që kjo e ka bërë dhe NATO-n tashti të shikoj të forcoj atë të rrethoj, do më thënë, Rusin që Rusia të mos ketë mundësi, jo më armë konvencionale, që atë se bëndot, po të ketë mundësi të ja blokoj qënë brenda Rusis edhe tentativa që mund të mendoj në një rast që mënduri o Putini ose në një Prigozhin që mundi të blokojnë lëvizet e armëve taktike të tyre qënë brenda Rusis. Prandaj dhe fakti që futja e Finlandës, së shpejti besoj edhe e Suedis, atë edhe rëndësia që është dhënë po të veshere, aty në mbledhive bën kryesisht në vendet baltike për të treguar NATO-ja që neve mos bëni shaka, ne këtej nuk lëvizim. Kështu që në këte aspekt, edhe për pjekje që filloj tani prap Amerika me Kinën duke i, nuk e di se çfarë marrëveshje do kenë bërë, po me siguri do t'i kenë bërë në një presion në Rusë, Kinës të mos e ndimojë Rusinë me armë, do më thënë. Punë presion është vajti gjithë kjo mua betë, në shto vend të... O Ervin, politika këto forma ka, format e presionit, e presioneve trektare, e presioneve ekonomike, e presioneve ushtarake, lëshojnë diçka edhe e marin diçka. Po pse këta këtej, zotin Reso, po këta këtej të partiz demokratike, pse nuk e pranojnë presionin, sepse dhe aji vendim politikës, non grada është i vendim politikë, pse nuk e pranojnë këta këtej? Shiko, o marin, po t'i hy, më palë, Herman, s'ka problem. Po t'i hy më neve zhvillimeve politike në Shqipëri, unë Shqipërinë do të qushe, më vjen kejtë sa shvëdim, po Shqipëria është, e do të mamat e fjallën Republikë Bananesh. Ta them që... Po mirë, ne tani do duhet të forcojmë, zoti Reso, se tani e vërteta është kjo që thonë ju, dhe unë jam dakord që ne jemi në një krizë. Dhe gjatë ashtë i këto. Po tani dhe ju që jeni intelektual andej, qëse ju nuk bërë një gjenë, qëse se ciri prej nesh vetëm konstaton... Po nuk, asë njeri nuk do të dëgjoj zërin që si të regulohen këtë. Po ja, më zotë i Reso, unë duha të dëgjoj, ndesa ju marë duha të dëgjoj se si të bëdë më mirë. Po unë kam thënë, 20 herë dhe po e përsëris prapë, në qovë se në Shqipëri nuk ndryshon kushtetuta, për kërësisht në raportin për zjedhe, nuk ndryshon ligjë zjedhore, ligjë i partive politike, në Shqipëri kjo avaz do vazhdoj. Kjo avaz do vazhdoj. Sepse, qiko, ka 10 vjetë që ka marë pushtetin e Edirama. Nërko, tre ministra i ka në purk, tre kretarë bashkimi... Po, po, nuk ka ofert nga opozita, zotire, so, unë kam qenë... Jo, pa ne të themë, edhe aji, edhe zgjedhjet e 25-ës që ka të marë, më siguri. Po, qërë, atëherë, qëfarë mund të themë... Po, ndërko, zotire, so, po, ndërko, ja, juve e prekni shumë mirë. Po tani, ka një Henry Ford, duke qënë se ju jeni aty në Amerikë, thot ka një shpreja i që ka mund të paktën për jetën time e mbaj si emblematike për të drejtuar. Mos kërko fajnë, thot për gje mjetin e shpëtimit. Tani... Shqipëri shpëtimit, pak... Po ja, më dëgjo pak tani. Në këtë momente, nuk është fajnë
aste Edi Rama, nuk është faj aste ministra, se drejtësia po i fut brenda, faj është opozita. Dhe opozita duhet gjej mekanizmin për të shkëputur nga e shkuara e saj, dhe duhet ketë njerëz të rinj, element të rinj cilët të artikulohen politikisht dhe të kenë guxim që të përballen dhe me të shkuarën e saj, sado e lavdishme të ketë qenë apo jo, dhe të gjej mënyrën për të shkëputur. Se tani ne nëse vetëm konstatojmë, atëherë i bie vetëm konstatim, por ne na duhet veprim në këto momente, zoti Reso. Normal, unë mendoj që në Shqipëri, ta them kështu sinqerisht, asnjëherë. Po dhe unë sinqerisht po ta them se jam më i hapur sa s'ka ku të vej. Asnjëherë nuk ka pas opozitë. Asnjëherë nuk e ka marr opozita me zotësinë e saj rotacionin politik. Kur erdhi Saliu e shiti Nano, ja dha Nano qeverinë në Berishës. Tani, kurse Edi Rama nuk e lëshon. Ja dha një sekond, ja dha Nano apo përplasja që pati me Metën edhe pastaj e mori Berisha. Nano ja dha Nano. U mërzit Nano, nuk drejton të gjë. Pa ashtu hajde ta fusim dhe herë të edhe në vatë. E por Rama nuk është mërzitur. Jo, Rama iq, jo, për kundër. 2029 ka thënë Rama do mërzitem. Rama i ka planet shumë të gjata dhe nuk desh Rama ta lëshoj qeverinë me këto kushte, me këto ligje, me këto rregulla, me këto opozitë që është në Shqipëri, Rama do vazhdoj të jetë kryeministra, të dhe një tjetër kryeministër bëhet presidenta, nuk e di se çfarë është punë e tij, domethënë ajo, por ti shikot këta janë partia që themi neve, më e madhe opozitës. Që parti më e madhe opozitës, ajo është parti që sharake, morë. Unë nuk e di. Po dhe partin demokratike po i thua që sharake tani, po ke qenë vetë aty, e ke themeluar me duart e tua. Po e themeluar për tjetër gjenë, në doli tjetër. Po mirë, ju doli tjetër, po jo ta flagni, se mund të keni besim të trindë. Ah, Marti, atje një gjo. Ajo e para punës jenë në qoftë se unë nuk kam asë një besim që nga mbrënda partijës demokratike mund të dali një parti demokratike të mamë që ishtë duhet tjetë. Nuk kam asë një, sepse ti shiko. Edhe tani ishim të ndarë në dy, ta shi pëndahen në tre pjesë. Po, po është procesi shkatrimit kreativ, zoti Reso, që vete partia, vete zgrip, vete komplet e pastaj fillon përsëri një proces që të ringret, se është proces ekonomik dhe politik gjithashtu. Tani të fokusohemi pak aty ku ju dhem juve, më dhem dhe mua, si do ringrihet Partia Demokratike? Unë nuk... Fakti që dalja prapë në skene e Lulzim Bashës për mua, është shumë e gabuar. Edhe ai me siguri mund të ketë në një mbështetje themun. Edhe nga shtetë, them, nuk jam i sigur, nga që ky mori atë vendim të guximshëm, që se merte dot as njeri, që babajnë e madhë të demokracisë shqiptare, ta prejashtonte, themelusin legendar të partisë demokratike, ose më mirë uzurpusin ta prejashtonte nga partia, edhe shtu që... Si veprim, a i e bëri, dhe tashmë është vetëm interlokutori i parë me ndërkombëtarët. E bëri këtë veprim, sepse e ndjente si veprim, apo e bëri sepse e detyruan amerikanët duke i thënë që i që Saliun se ti do t'jesh vazhdusi i... Tani, për çështje ndjenja është nuk të flasë do të zoti Reso, por di që si veprim e bëri, kjo është gjë faktike. Se donde, se nuk donde... Po s'kishte që bënd të ndryshe. Për mendimin tim, me ato të mira, dhe më kështu të shi, pas të nga ana, kështu, thjesht morale, shoqërore, për ato të mira që i ka bërë Saliu, Lulit, për mendimin tim, Lulit kështë qenë burri 10 Shqipnie, duhet i për dërheqen edhe Saliun nuk duhet të shkakonte. Luli, thamë si person, jo si kryetari i partijës,
sepse si kujtati se Luli ka në një ndjenjë të madhe patriotike dhe kombëtare dhe po i digjet shpirti se po siku Salia, Saliu nuk po vjen PD-ja në kushtet. I tërë i çfarë. Ai ka qenë një vegël qorre e Sali Berishës. Edhe puna e tij më e mirë ishte që ajo që bëri, që e shkarkoj edhe Vladoreqin, po jo të kthehet më prapë të kërkoj të marrit drejtë. Por ka qenë klauzola, ka qenë zoti Reso. Ose të bënd atë tjetërën që fash, të i të Dorejqin e thote, unë Sali Berishën për atë dashurinë e madhe që ka këtë demokratët, unë nuk e hejdot, edhe unë jam Dorejqin. Po në atë ko, zoti Reso. Ky nuk për bënd asnjërën për tyre. Ky, Saliu në oqi, që shumë demokratja kanë qujtë si veprimi gabuar e ku dihun një në tjetër në regën, edhe tani kërkon bëhet prap kryetari Partisë Demokratike. Me qëkur ajo, pse e kërkon partin ai? Qarë programi po paracit ai? Qfar? Asgjë. Por mund tjetë si garancia ndërkomtarve, zotirë e so? Po, ndërkomtarë, besoj unë nuk do të përqenin, themun, nuk e di, pa mërësi se e bërit dhe tyre. Të shohë shumë pesimist për të pjesë, po. Një njeri të katapultuar, një njeri që ishte për mua vegël. E Lulzim Basha ka qenë një vegël e Sali Berishës. Deri në momentin e funit. Deri orën, bilem edhe një orë për para sa janë taku me Saliun, me siguri janë puthur, edhe pastaj Luli mori vendimin që Saliun të preashtori ka për tjede. Po tashmë në politikë, zoti Reso, ju e dini që duhet marrë vendime, sepse në momentin që ti nuk merë vendime dhe kjo të regon pastaj kozjatin dhe politikisht. Po, kjo, unë mendoj tashmë, gjithë një, në qovë se do ishte që ne të kishim një parti të fort, të mbledhur, Luli nuk duhet ta kishte shkarkuar Saliun dhe ti të Dorejqin. Pastaj Amerikanët le të bënin punën e tyre, të mos e njihnin partinë demokratike, të mos e bënin, sepse kjo gjë që po zhvillohet është shumë qesharake. Po është luftë politike, zoti Reso, në fund ditës. Për te që duket sikur është qesharake në sytë publikut, është një luftë politike. Po ti ishte, po mos ishte preashtu Saliu, edhe të kështë një pjesa e partijës duke e majtë Saliun kryetar, si që ka thashi rritë themelimi. Saliu aktivitetin politik, po e bëmë si kur sështë në ngrata, për kundrazi, i bëmë thiri Amerikanve të marrin të gjykojnë jurikimin, se pas ka bërë batakqilishin që një përri. Ore, Sali Berisha është në tjetër botë. Sali Berisha është në botën e ti. Sali Berisha është drejtuesi legjendar i Partisë Demokratike. Edhe fakti që këto nuk po gjenë rrugë për të shkuar është kjo. Ta shina deli dhe ky, Bardhi, është fut në mes ky. Ta një si e shikoni, ka ambicje zoti Bardhi për të marrë Partinë Demokratike, apo si ju duket si lëvizje? Për mua, për plasë personalisë si që gjykoj unë, po. Më mirë për të drejtu Partinë Demokratike, është zoti Bardhi, se sa zoti Lulzim Basha. Edhe mund të gjetë, unë mendoj, që me Bardhin mund të gjetë edhe një falë zgjidhje kompromisi, sepse Bardhi ka majtë një qëndrim që i qikë, edhe e shansa një unë, po dhe e fërkon nga qipë. Po ta një shtetet e bashkuarat Amerikës, zoti Reso, nuk duan që ta fërkojnë më Saliun, kjo është problemi. Ato mund ta bëjnë kështu që kjo ta shaj ditën edhe ta fërkojnë natën që mos e shikojnë Amerikanë. Por që aji, pa një, qiko, kretarë. Ta një zoti Reso, ju na i keni thënë vetë që Amerikanët shikojnë dhe natën dhe ditën edhe në drejtë kështu që si do bëhet kjo pjesë. Qiko, që të egzistoj një parti demokratike, e mirë apo e keqe. Në qovë të se, ato, duke qenë prezent Saliu ose jo,
nuk e kanë bekimin e Saliut në Shqipëri, s'ka për të pas asnjëherë një parti demokratik. Ja po ta them kështu. Sepse është problemi që aty janë kriju tash aq fraksione, dhe aq ashtu prishje qefe njëri me tjetërin, sa është, mu më duket që futja e bardhit në mes është bërë si një rrugë për të gjetë një rrugë të mesme, dhe më thënë një bashkimi partije demokratike, se si do ta quajmë Saliun, unë nuk e di. Mund ta quajmë kështu president Nderja, president Godion, pa funksion. Po zoti Reso, po ndërkohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qofse thonë ne nuk duam të bashkëpunojmë. Si do, sepse në momentin që këta kërkojnë një pjesë bashkimi, ata e kanë bërë verdikt final që ne nuk bashkëpunojmë me Sali Berishën. Kjo është çështja. Dhe tashmë në çdo pjesë që mund ta sjellësh diskutimin në politikë, ata e kanë të ndarë vendimet e tyre dhe vetëm koha i jep të drejtë një vendimi. Po unë nisem nga kjo, që këto themun, mendojnë që Saliu për të rujtat e dignitetin mund të ketë një marveshje, ka të themun, të e në supozimet e mija, mund të ketë një marveshje që me një bashkim që mund të arritë bëj bardhi me një funksion honorifik për Saliun, i cimi mas 2 mujsh ose 3 mujsh mund të heqi dorë vetë. Por ama, kjo partia... Tani, ju e njini dhe personalisht vetë Sali Berishën. Ke parë do njerë që të heqi dorë vetë Zoti Berisha? Se unë me ajsa e kuptoj, kjo ka qenë një nga virtytet që a i ka ecur ka shumë para në karrierën e vetë, pavarësisht se si ka pasur për plasjet, por a i kur s'ka hequr dorë nga objektivat e ti? Po, objektivat e ti, për një kjo, Sali Berisha edhe sikur të arri të fitoj zgjedhje. Ta zënë, Sali Berisha kryeministri i Shqipërisë nuk bëhet. Qoftë nga mosha, qoftë nga faktor tjerë ndërkombëtar. Kështu që ai do një parti politike që të ketë garanci jo më për veten, tashti. Ai do një parti politike që të ketë garanci për fëmijët e tij, për zenin edhe për atë se s'pe e gjehem vajzën. Edhe vajzën. Kështu e gjykoj unë. Saliu e ka mbyll karrierën në mënyrë, dhe më thënë, nga vetë fakti, për moshën e për gjitha. Nuk a i pretendon të marri poste politike më. A i do një parti, por ama influenza e Berishizmit, ose më mire e mbrojtje së familje së Berishës, të vazhdoj në këte parti të re, të rekonstruktuar demokratike. Unë këshu e gjykoj unë, këj mund tjetë qëllimi ti, se funja fundi, për qëre bënaj, Saliu vetë është 76, 77, mos 78 vjeqë. U të nëve e do jetë toga, edhe 5 vjetë dhe 7, jetovë dheri 100, po ti. Po ta kam fjallin, a i ka problemet e tjera, problem në pasuris, problemet, se kjo është keqja në Shqipëri, mërti Ermal. Në Shqipëri, morën atë kryetarin e gjykatës kushtetuese, e dënuan jo një vit, jo 6 muaj, në vend t'ja merrnin atë shtëpinë, edhe mos e dënonin fare, e t'ja hipnin në një fakir fukaraj, këto shkojnë e vejnë 6 muaj në dënim prore. Kështu një ky shteti jonë në shteti maru, e kam thënë dhe një herë, në qovë se gjithë hajdutve, nuk i meret pasuria, edhe kjo t'i kaloi njerëzve në nevoj, ky shtetë më keq ka përshkuar. Zoti Reso, ju falenderoj shumë për këtë intervist. Nuk e din që ose keni ndojnë tem tjetër pa prekur apo pa shtjeluar? Nuk besoj se kam një gjë tjetër, por besoj që me që sot po falim dhe bajramin ato besimtarë musliman. Që në mëngjes, ju uroj të kenë oreks mirë se sot dhe hanë mi shumë, sot dhe po, edhe të gëzojnë
pensionistave i qaj halin, nuk e di kur do t'i rritet pensioni. Pres që edhi më mirë t'ja kështë rritit që i pensionin pensionistave, së sa i arriti atyre deputetve dhe ministreshave dhe ministrushve. Këtë e thëjmë unë. Faleminderit, zoti Reson. Ermal, të shëndetet mira, e mirë pafshin me u bëft më e mira për Shqipërinë. Po, një mesaj shumë do me thansë, më e mira për Shqipërinë. Faleminderit dashur teleshikues, ju rikujtoj subscribe Ditare Televizion, bëni komentin tuaj, jepni mendimin tuaj dhe nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.